Pikërisht në ditën e 28 shtatorit u promovua libri Simbolet e Lirisë të autorit Musaj Mine. Ky libër që në 300 faqe përmban detaje e shënime të rëndësishme për lirinë Adveun. Kryetari Ferizajt tha se një libër si ky është nder të promovohet në ditë veçanta të qytetit. Është privilegj i veçantë që në këtë ditë të shënuar për Ferizajn, ditën kur po kujtojmë sakrificën sublime të dëshmorëve të komit të komunës e Ferizaj, të promovojmë këtu një vepër unike, një album e histori lavdije. Veprën e veprimtarit të shuar e humanistit të rral bashkëvendasit tonë Zotit Musa Emin. Simbole të lirisë mban titullin vepra që në vete përmban ngrehinat të sakrificës e lavdisë, shenjat në kohë të luftës tonë shtirintare, krenarin që është përjetësuar në gurë të palëkundshëm në lirinë e Kosovës. Anën banë në vendit, në gjithë trupin e Kosovës, Republikës i bëjnë hije, i bëjnë eroj, shtatë lartat, lapidare, monumente, obelisqe, fanar, këta të pashueshëm që burojnë nga lavdia e së kaluarës, për të bërë dritë sa tjetë jeta së ardhmës së kombit e Republikës. Për autorin dhe rrugën deri te botimi i librit, ka folur redaktori i librit Efek Ajvaze. Aktiviteti 30-vjeçar i Zotrit Musa Eminit po korrizohet me sukses me botimin e veprës publicistike dhe komentare Simbolet e Lirisë. Në të gjitha ngjarjet e 30 viteve të shkuara, Musa Emini ishte dëshmitar aktiv i kësaj periudhe të dhimbshme, por edhe krenare. Në luftë të popullit tonë, deri dashës, për arsim dashës, për dhe krenar i pa thotë shumë, deri sa u fitu e pavarësia. Musaj me një përgatitje të mirë shkollore dhe me taban advetare dhe edukat shëmbullore për të luftuar të padrejtën, të ligën dhe të gjitha synimet gabeqare ndaj popullit tonë, që në rini u gatuan nga ijati andetar i devatëshëm i cili ishte bashkëpunëtor i Lëvizjes të Denisës. Recension për librin ka shkruar gazetari Rizar Eshani, por për shkaqe shëndetësore recensioni u lexua nga moderatorja e ngjarjes Çliresa Hasani. Monografia Simbolet e Lirisë e autorit Musa Emini është një botim i rëndësishëm i publicistik kosovë. Ajo në mënyrë diakronike përmes emrave të heronjve, dëshmorëve dhe martirëve dhe në mënyrë sinkronike përmes lapidarëve, shtatorëve, obeliskeve, përmendoreve dhe komplekseve memoriale, pasqyron qëndresën dhe sakrificën e popullit tonë në luftën çlirimtare për liri dhe pavarësi në fund shekullin e kaluar. Luftën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës që është kryevepra jonë historike, ushtarake dhe politike, autori dokumenton përmes heronjve të saj duke filluar nga sakrifica e komandantit legjendar Adem Jashari dhe familja e tij më 5 mars 1998 në Prekaz. Kronologjinë e fotografuar të simboleve të lirisë Musa Emini ka sublimuar duke i përfshirë heronjë, dëshmorë dhe martirë të 7 rajoneve të Republikës së Kosovës, 7 zonave operative të organizimit ushtarak të UÇK-s, duke saktësuar post emrit e mbi emrit edhe vendlindjen, vitin e lindjes e të rënjes, njësitin, brigadën dhe zonën operative të luftëtarve të lirisë. Në fund, por jo me më pak rëndësi, autori Musa Emini falenderoi të pranishmit dhe ata që ndihmuan në realizim të librit, ndërkaq për librin tha se përmban krenari e dhëmbje të tërë popullit. Për librin nuk kam çka të vlas, sepse një fatë e saj është shënim i fjalë dhe përmban në vete sa dhëmbje, paqe dhe krenarinë e një popullit të tërë dhe luftën e shenjtë të UÇK-s e cila së fundit u korrizua me pavarësinë e Kosovës. Për librëdarësit u shpërnda libri nga vet autori.